A ki motra ose vllezër? Jo, kam dy vllazni, motra s'kam dëshirë me pas. Pse? Pse s'ki dëshirë me pas motër? Se jam... Ki qef me kon vetë, qika? E bukura e dheut veç e babit edhe mamit. Tani bohen dy. Tani bohen dy të bukra të dheut babit edhe mamit. Ani dhe hala ma mirë, dy të bukra boni. Ti don vetë me kon, a? Unë jam sa dy të bukra. E kuptova pse mami s'ka edhe një çikë. Vllezërit janë ma të vogël e ma të mdhaj? Ma i madhi ka 18 vjet, po. I vogli ka 14. Jo që ato e kena. A, nuk duhet që kjo? Jo, me qato. A, me qato, okej. A ndihmojnë ata, janë që gatuj? Jo, a? Jo. Okej, do të më mësu mami edhe djemtë, valla. Hm? Po. Tash pyetja është ti nuk po do mami një çikë me pas, kur të vjen nusja e vllaut e dy vllezërve, ato kanë me kanë dy të bukrat e dheut për vllezërit e to. A ki me xhelozu pak a? Jo, të tani. Tani rrit, na thoj. Po. Tani ti bohesh e bukra e dheut edhe ti për partnerin tanë. A sa mirë në pjekë.